është e domosdoshme dhe e mirëpritshme. Megjithatë, po ashtu do ta kuptuam bashkë se argumenti kryesor që ne i japim dorë aliatëve tonë për të Shtetet Bashkuara të Amerikës, që ata të lobojnë për Maqedoninë që jeni pjesë NATO-s, janë zgjedhjet korrekte dhe demokratike që tashmë duket se do të bëhen me 5 qershor. Nga ime u shpres skepticizmi se ne nuk kemi lëviz fatkesisht në çështjen e kushteve që kanë bënë për zgjedhjet fair, korrekte dhe demokratike. Dhe po ashtu e sigurova se ne do të vazhdojmë të japim kontributin konstruktiv si Parti Demokratike Shqiptare drejt këtij procesi, edhe pse shumë gjëra nuk na pëlqejnë dhe i kopisim, po ajo kryesorja që duhet të them edhe opinionit është se pse ne i bëjmë këto kompromise është se ne jemi strikt të përcaktuar që Maqedonia nuk ka rrugë tjetër dhe alternativë tjetër përveç NATO-s për Unionin Evropian. Zajedno se složim me